Mitrova, përshëndetje teleshikues të nderuar. Ju përshëndes drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës këtu në Odën e Shahirave, në Odën e cila tani 6 vite e ka traditën për performimin e muzikës folklorike, pra drejt për drejt përmes valve të televizionit Mitrovicës. E ato nuk janë pak, valt toksore 42 UHF në IPKO, kujtes post Telekomin e Kosovës, edhe ajo që është ma e rëndësishme, ma e modhja, pra krejt botën, sepse këtë na mundëson TV Albi dhe Diaspora TV për ta shikuar edhe në Diaspora, pra në gjithë botën. I përshëndes gjithë bashkadetare tanë të cilët janë të eshtëm për muzikën folklorike, janë të eshtë për muzikë shqipe, mirëfillt, e pasazhish këtë në televizionin Mitrovicës që e transmetojnë pra drejt për drejt nga një studio jonë e thjesht, një studio e vogël, po e kemi një kontribut besoj shumë të madhë, sepse edhe lajkat e ju në Facebook edhe në YouTube e tregojnë atë taman dëshmin që ju e adhuroni këtë emision Rapsodinë e Folklorike, adhuroni në Mitrovicën, pasazhish edhe televizionin e Mitrovicës. Falenderoj edhe sponsorët tanë të cilët na mundsojnë sado pak lehtësimin e them, mos them vujtjeve, po lehtësimin e financiar sado pak që të sigurojmë disa rroga edhe disa kushte pak modeste. Edhe njëherë i ftoj të gjithë rapsodit, i ftoj të gjithë ardashësit e muzikës folklorike që të vinë të në studion e televizionit Mitrovicës, të tregojnë veten, të këndojnë me vetëm me çifteli bën, me sharki, me violin, harmonik, def, edhe kështu. Edhe sonte pra këta burrat të cilët janë këtu në studion time, në studion e televizionit Mitrovicës, është një veçanti shumë e madhe, sepse kam burra nga ona e Gjakoves, edhe këta sonte do të këndojnë me Na Kam Ta Tjetë. Mirë mama, mi se keni orë në televizionin e Mitrovicës. Lëzrit Koca, Angel Koca, edhe Mic Koca, mi se keni orë, ju falenderoj edhe një herë që keni gjithë kohë me një mund pa kosht larg, por zemra është shumë afër mes neve edhe juve. Mic? Shëtëm rrasë në dhe natë ju përshëndesim gjithë stafin e Tele Mitrovicës, kryme me Zotin Nasër, ju përshëndesim gjithë teleshikusit kudo që janë hanëm onë botës ku ka shqiptarë. Njënë të përshëndetëm nga vlazit Koca edhe nga kolegë tonë. Apo në i prezenton, sot pos Gjakova, është Reqaku, është Ferizoi, që ke bo mix sonte? Beqir i Sufin e kem beshen me vjelin, cili vjen nga Reqaku, e përshëndesim nga Zemra, e përshëndesim Avni Bekën i cila vjen nga Ferizoi, edhe e përshëndesim në atë Sinonin me Def, kur jo kem të regu se dhe marë në studiu këtë në Mitrovicë, nuk kanë prejtu as një, as dy, vetëm në kanë thonë, do të bashkan gjitim edhe ti marë sëmë. Ju falimderit, nera ju rritë. Falimderit dhe ju përshëndesim gjithë. Ne nuk është realizimi i parë i emisionit me juve, kemi realizu edhe në Mëzga Bofsha, vesë ma përkujton fshatin, ku kemi qenë për vitëri. Bishtazhin. Bishtazhin, pre edhe nga vini ju. Ka qenë e mrekullueshme, ajo ka qenë një ditë, në ditën e kemi incizu, natën e kemi transmitu, se ka qenë viti 2012, edhe për natën e vitit të ri e kemi transmitu ata. Teleshikues të ndëruar, pra këta janë burrat të cilët sonte deri në orën 23 apo deri në orën 11 kanë me na kënaqë. Jo vetëm neve këtu në studio, po edhe krejt juve që e shikoni televizionin e Mitrovicës. Pra, mos gaboni me ndru kanalin, sepse është kanal i veçantë sonte, sidomos, edhe është performim i folklorit tamam i Na Kam, që thoi Na Kamin e ati e asaj anët të Bishtazhinit. Dhe, naturisht, shpresoj se do të kënaqeni. E këto, që me vërtetu ju, dërgoni SMS-a në 044 dhe 049 146 145. Falenderoj edhe Samiun i cili sonde na u ka bashkangjitë, edhe pse e ka pas një ditë shumë të bujshme sot, edhe, po nuk ka pritu ka ardhur në studio. Naturisht është Baki në mixpultin e transmitimit dhe gjithë operatorë tjerë që transmitojnë sinjalin e radio televizionit Mitrovicës. Rini me neve, përzini qojat, kënaqëni. Shkojmë me muzikë. Thank you.
kompania për përpunimin e gëlqerës Naki Mitrovic. Me përvoj pune 30 vjeçare, bën përpunimin dhe shqitjen e gëlqerës së shuar dhe të pashuar, kualiteti gëlqerës është me cilësi shumë të lartë. Transportin e gëlqerës e bëjmë gratis deri në destinacionin e caktuar. Në pikat shqitse në Mitrovic dhe vushtri tek tregu, gëlqeria e shuar nga kompania Naki në Mitrovic është gëlqere e cilësisë lartë. Na vizitoni, nuk do të zhgënjeheni. Kompania për përpunimin e gëlqerës Naki Mitrovic. Nëse dëshironi që shtëpia juaj të bëhet më e bukur, me dizajn nga mermeri, të cilin e përpunon kompania Granit Design nga Mitrovica, atër e keni qelluar. Vizitoni kompanin Granit Design në Mitrovic, apo na telefononi, dhe ëndrat e juaja të të bëhen realitet, sepse ne jemi ata të cilë të mendojnë që dëshirat e juaj të realizojnë. Granit Design, Mitrovic. Keni dëshirë të bëni gjumë të rehatshëm, për këtë është kujdesur ndërmarja tregtare private Loriani nga Mitrovica, e cila është përfaqësues ekskluziv i dyshekve, jastakve, jorganeve, krevatve të firmes prestigjioze Fleform. Tek ne mund të gjeni memory dyshek prej 26 cm, aloe vera 2x30 cm, super box deri në 2x30 cm. Na vizitoni Loriani Mitrovica. White Wolf, bëjmë sigurimin e objekteve, lokaleve, organizimeve të ndryshme, sigurimin e personelit, ndeshjeve sportive, transferimin e parave. Jemi më të mirë dhe më të sigurë. Gjindemi në Mitrovic, White Wolf, kompani sigurimi. Ja, i falenderoj edhe sponsorët tanë të cilët posa kaluan pra në ekranet e ju e televizive teleqikus të ndëruar, pas kongve të bukrat të cilët interpretuar kjo grup burrash këtu në odën e shairave të rapsodisë folklorike të televizionit Mitrovicë, tani e kanë rollën SMS-at. Unë do të shkoj shumë shkurt, sepse ka shumë. Ju mos ma zini për të modhe, nëse diçka në i tekst ka përcejt, po emnat gjithsesi komo jo përmen. E kemi, fatlumen nga Peja, e cila nga Pavloni i Pez, nga grupi i Vlezrëve Kelmeni nga Pavloni 5, i cila na përshëndet gjithë neve këtu në studion e televizionit Mitrovicës. Faleminderit, përshëndetje edhe për juve. Ali Bosi me Bosat e Vushtris, po ashtu na ka dërguar një SMS me përshëndetje. Sot ju e ngjallni të kaluarën të tashmen dhe të ardhmen, të shpirtit të popullit shumë të vuajtur, që fjala juaj dhe kënga e ringjall ndjenjat e atdheut. Sot zemra e Bajram Bojes. Faleminderit Bajram, përshëndetje edhe për ty. Mirëmbrëma zotrin Naser, përshëndetje, dhe musafirt, thot po ashtu, Muharrem Jetishi nga Ferizaji, na përshëndet, e kemi inxhinier Bajrami nga Vushtria, gjithherë shikues i rregullt i televizionit Mitrovicës, mandej shkojmë tek Gjevdeti nga Shajkovci i Llapit, Sedat Bistrica, na përshëndet, të gjithë neve në studion e televizionit Mitrovicës, posaçërisht Samion, faleminderit se datë përshëndetje për ty edhe për gjithë ata burrat që jeni aty duke na shikuar televizionin e Mitrovicës. Bejta nga Orloviqi na përshëndet gjithëve. Kemë përshëndetje nga Erjoni me kongën Mitrovicë në Rejë Teli, ka shku konga e parë. Ty Naser dhe Musaveri në studio, ja, që ta që kom qefune me ngupit e me s'ki qare bëgë në Ymeraga. Edhe thot Luzim Plona Gavalinci, Luzim e ke pikat që thojnë. Vazhdojmë tek ku shkojmë në Podjeve në Kreshnike, e posaçërisht tek familje e Raim Fizulot. Raim, faleminderit, përshëndetje edhe për ty dhe gjithë familjen tënde aty ku je afër, përshëndetje edhe për gjithë përpellasin. Mirëmbrëma Naser, ju përshëndet Fitim Avduli me babën Istrifin nga Likoshoni. Faleminderit Luli dhe Aliu nga Shtimja na përshëndetin. Gjevati nga Ferizaj me djalin Shqiprimin ju përshëndet të gjithë dhe juve në studio. Kemi përshëndetje nga Prishtina, sot Eles Demole. Eles, përshëndetje për ty dhe gjithë shoqërinë atje, i cili
të cilët jeni duke na shikuar. E kemi ju përshëndet të Mitrovicën dhe grupin Shajirave veçantin Avniun me Harmonik. Përshëndetje nga Arsim Hyseni nga Vushtria. Vazhdojmë tek Agim Elmozin nga Komoglova Ferizojt, kalofshi mirë o vllazni o burra. Agim, përshëndetje për ty dhe krejt vllaznin atje që jeni duke na shikuar. Përshëndetje për juve të Mitrovica, nëse ka mundësi këngën e Heroje të Kosovë Ismet Aslani, ju përshëndet familja Aslani nga Hallaçi i Vogël. Vazhdojmë, o burra, mos më kërkoni këngë se nuk e ndrojmë repertoarin e musafirëve të cilët janë të ftuar këto. Nasër je i pazavendësuar, përshëndetje e Angelin edhe Micin, ju përshëndet Florim Marash Krasniqi, mundësish këngën jam Krasniqja pika djalit kolli flok midis pazarit. Ok, Florim. E kemi një përshëndetje nga Prishtina, Fadil Zuka, ju na uron gjithë mirat, mandej shkojmë tek Demir Hyseni nga Medvegja si zakonisht. Më falni. Ju përshëndet Haxhi Osmani, Ratkoceri nga Gërdovës i Podjeves, në knasht o burra. Mirëmama të Mitrovica, ju përshëndet Beatriz Berisha. Mandej kemi përshëndet nga Serveti nga Lugagjia, në përshëndet mas shumë të i Beqen dhe Avnin. Ecim tek Mirëmama Naser, Avniu nga Deçoni, ju përshëndet nëse mundësi kongën e Zagrebit, e këta Shajira e kongën krejt. Kongën ka mundësi me knu, po sante të më se kanë do kongë një repertor, këgjat mirë, kështu, ka me të pëlqy. Kemi Lorenci nga Klina, po ashtu në ka përshëndet dhe e Madhja, e Famshmja, me zo të si bilbylit në Gjie Bytyqi. Në Gjie Bytyqi në përshëndet gjithë neve këtu në studion e televizionin Mitrovicës, në Gjie përshëndet edhe për ty, mas shumë të Avnin edhe në Hatin me Death. Dulia nga Drenasi i përshëndet Lëzrit Koca, po ashtu ty në sërë dhe kolekt e Gzofsh Kosovën. Faleminderit. Përshëndet musafir stafin e TV Mitrovica, ka mundësi këngën e dytë opone në derë të kullës, thët Ermir Mulej nga Drenasi. Hajde Drenas veç për para. E kemi Kredia më është harxhuar, s'kom që me të bo moshe. Vazhdojmë përshëndetje Naser si e musafir që i kine studio. Jam mentori nga Tavniku, ju përgëzoj për angazhimin maksimal që e bëni për ruajtjen e folklorit dhe kultivimin e ti. Hajde mentor Kojshia, faleminderit për SMS-in. Një përshëndetje e madhe vjen nga Armen Drenica, Prishtinë. Përshëndetje Gjakovart dhe TV Mitrovicën, ty Naser dhe Samiun, veç vazhdojnë më të mirë tjeni, kaloni mirë. Hecim tek jam Gjeki nga Zhegra e Gjilanit dhe njëherë ju përshëndes juve posaçërisht mosavërës që në knaqët me kongë veç nëse ka mundësi kongën e Zagrebit. Kam orë për Kroacije. Vazhdojmë tek fitimi nga Jezerci, përshëndes Lëzit Koci, Beq i Sufi dhe përshëndetin Avni Began. Hajde Avni Burri. Shkojmë tek Aleret Koceri nga Fshati Gërdos i Podujeves. Ju përshëndet juve Naser dhe mosavërët ju lumët në knaqët. Faleminderit. Përshëndetje Naser juve dhe atyre shajive aty nëse nga Bashkim Mule nga Drenasi. Faleminderit Bashkim. E kemi një rapsod i cili ka qenë javën e kaluar, është Abdullah Deva. Përshëndetje zotrin Naser, ju jemi mrekullueshëm për këtë emision. Përshëndetje Angel Kocën. Përshëndes Abdullah Deva nga Gjakova e Madhe, zemra ju knoft. Faleminderit Abdullah, përshëndetje edhe për ty. Emisionin e kin në YouTube këtyre kur dush. Përshëndetje nga Bajram Tërbunja nga Studimja e Vushtris. Faleminderit Bajram. Mandej shkojmë Sokolin nga Rugova e Pejes. Mirëmama. Po presa dhe SMS-a nga Diaspora. Zdi që ajon ka presin, amec. Mirëmama dhe përshëndetje të Mitrovica. Po se që ty në sërë si dhe Shajira në studio. Jeni të shkëllqyshëm. Kam dëshirë me ndëgju këngën Na u qurusha në Saba. Si Augustini ndjerë ju për Recep Dragushin, ashtu dhe përshëndes dhe Samiun vetëm për para. Faleminderit Reç, edhe Samiu po të përshëndet, po ta bën papa. Shkojmë përshëndes Shajira dhe ty të Mitrovica, veç vazhdoni se matë mjetë jeni i zjeti nga Gremja e Ferizojit. Shkojmë tek Bashkim Islami nga Medvegja, po ashtu na përshëndet, kina një që tash mu zxonu, edhe kem një kam një respekt veçant të një shok, të një kolegë temin, është Hysni Beqiri, të cilën e përshëndes.
Përshëndetje TV Mitrovic, kolegi nderuar Naser më ka marr malli me ta ndëgjuar zërin tënd të rapsodëve në TV Mitrovic. Ju përgëzoj për ulëtin tënd dhe afirmimin e vlerave të folklorit ton, kombëtar me respekt Hysni Beqiri. Pasa Hys, faleminderit, respekt për ty dhe gjithë familjen tënde. Tung ju përshëndet Agon Denica nga Bukoshi Vushtis, juve dhe shajire në studiet të cilë kanë gjithë kohë me orë në TV Mitrovic. Tung të të goni. Tash, Oreani, api ja krisim mic. Hajde ja krisim, pra. Shkojmë. Keni dëshirë të bëni gjumë të rehatshëm, për këtë është kujdesur ndërmarja tregtare private Loriani nga Mitrovica, e cila është përfaqësues ekskluziv i dyshekve, jastakve, jorganeve, krevatve të firmes prestigjioze Kleform. Tek ne mund të gjeni memory dyshek prej 26 cm, aloe vera 2 kate 30 cm, super box deri në 2 kate 30 cm. Na vizitoni Loriani Mitrovica.
kon at her mreti ka urnu ja voi merin veliru i men shu agen menon shoke Kësujem sërish në studion e televizionet Mitrovicës Teleshikus të ndëruar duke emituar rapsodin folklorike drejt për drejt nga studio e rapsodis, pra nga studio e televizionet Mitrovicës nga Oda Shahirave. Në ndëgjuat edhe këngën e mirë pritur të cilin une adhoroj shumë nga posaqe që këndon Mici, këngën e Agoj Merit, me dëvërtet është kënduar kështu me zamë, Mic, falimderit shumë, falimderit dhe burave që të kanë përcjellë. Këtë kongë e kom në veçanti edhe du të aprej edhe do tjetë emitim i posaqëm. Tani është rodha të shofim edhe sponsorët tonë, sepse e meritojnë që ti emitojnë edhe kësaj rodhe. E këtë për këtë kujdeset baki i cili është në mix pultin e transmitimit. Të shofim. Kompania për përpunimin e gëlqerës Naki Mitrovicë. Me përvoj pune 30 vjeqare, bën përpunimin dhe shqitjen e gëlqeres së shuar dhe të pashuar, kualiteti i gëlqeres është me cilësi shumë të lartë. Transportin e gëlqeres e bën gratis deri në destinacionin e caktuar. Në pikat shqitse në Mitrovicë dhe vushtri tek tregu, gëlqeria e shuar nga kompania Naki në Mitrovicë është gëlqere e cilësi së lartë. Në vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Kompania për përpunimin e gëlqerës Naki Mitrovicë. Nëse dëshironi që shtëpia juaj të bëhet më e bukur, me dizajn nga mermeri të cilin e përpunon kompania Granit Design nga Mitrovica, atërë e keni qëlluar. Vizitoni kompanin Granit Design në Mitrovicë, apo na telefononi dhe ëndrat e juaja të bëhen realitet, sepse ne
jeni ata të cilët mendojnë që dëshirat e juaj ti realizojnë. Granit Design, Mitrovic. Keni dëshirë të bëni gjumë të rehatshëm, për këtë është kujdesur ndërmarja tregtare private Loriani nga Mitrovica, e cila është përfaqësues ekskluziv i dyshekve, jastakve, jorganave, krevatve të firmes prestigjioze Fleform. Tek ne mund të gjeni memory dyshek prej 26 cm, aloe vera 2 kate 30 cm, super box deri në 2 kate 30 cm. Na vizitoni Loriani Mitrovica. White Wolf, bëjmë sigurimin e objekteve, lokaleve, organizimeve të ndryshme, sigurimin e personelit, ndeshjeve sportive, transferimin e parave. Jemi më të mirë dhe më të sigur. Gjindemi në Mitrovic, White Wolf, kompani sigurimi. Ja, i falenderoj sponsorët tanë të cilët na mundsojnë pro transmitimin e rapsodis folklorike dhe tani është rrova e SMS-ave të juj. Kemë shumë SMS-at të cilët na kanë arritur nga diaspora. Unë do t'i përmendi vetëm emrat edhe disa vende. Kemi mirëmbrëma përshëndetje thot Sherifi, mandej kemi përshëndetje nga Mosaver në studio dhe ju në sera komunsi që të ftoni rapsodën një orë, Hajdin Lima dhe Bajran Bojran, përshëndetje Selim Sulejmani nga Klina, Selim Kësmet, Adem Goshi nga Prishtina, mandej nëse donë me këqyr harova me këqyr Hajdin Limin, unë është me cek aty në YouTube, pra nga Oda e Hajdin Limes e ki emision 2 orë, të cëllën ne kemi realizuar unë e Samiu para 3 viteve. Kemi Isuf Berisha, në përshëndet. Përshëndet e Nasër Ali dhe Luan Zogjoni nga Grabosi, përshëndet Musafir, pasazhir Beqen me ata gishta si qelibar, ka i poj mshon violines, po ushton mali. Samire ka sajdis. Shkojmë tek SMS-et tjetër. Përshëndetje për juve të Mitrovica dhe kam si këngën e herojit të Kosovës me Aslani. Familja Aslani ka Halloçi prap na ka dërguar SMS-in. Kemi nga Sherif Albani Strefi, jeni më të mirët. Në kemi nga Boni, një SMS nga Boni, Besarti, Besi, Elmia, Lipi dhe Nehati na përshëndesin nga Boni Gjermanis. Ju falenderoj, falenderit që na shikoni TV Mitrovicën edhe ju në diaspor. Gjofa, po ashtu na përshëndet, falenderit Gjof, Milaimi nga Prishtina me babën Kadriju na përshëndet, na knaqen këta shajirat. Abdullah Qori nga Drenasi, përshëndet Vlezi Koca. Saimi, mirëmbrëma nëse të lumë se sonte ke zgjedhur një grup të shajirave të cilët na kënaqen edhe me këngën edhe një orkestër shumë i mirë në nivel. I përshëndes shajirat, ju lumë Saimi, Saim Hyseni, pra edhe ky është rapsod. Saim, faleminderit, me nxipres edhe ti me ardhur në studion e televizionit Mitrovicës. Respekt. Shemsi Goshi, violinisti me djemë të vetë nga Breznica, po ma hekni malin e Agustinave. Kjo është një përshëndetje, na vjen, thotë Muhammed Kuka nga Kaçaniku. Milaim Duroko, përshëndetje, përshëndetës nga Zemra, faleminderit drejtor, miru pofshim pro ditëve në tarqme. Familja Avdyli nga Slovia e Lipjanit, po ashtu në kanë dërguar një SMS, Abetarja, përshëndetin Shajira Zemra Juknot, përshëndet familja Lugici nga Dobroja Madhe, po, Abetare Lugici nga Dobroja Madhe nga përshëndet, falimderit Abetare, përshëndet e për ty për gjithë familjen. Ju përshëndet Saiti nga Gjilani, jeni matë mirë të, pro, të gjithë juve, Arsim Balinca i përshëndet ty nëse dhe Shajira në studio, Tung të Mitrovica, Emin Petrova në grupin folklorik Ismail Luma, pra në përshëndesin, Esetin nga Drezdeni i Gjermanis në përshëndet dhe në uronë mërëmje të këndshme, faimderit, vazhdojmë tek Tune Marleku nga Klina, përshëndes Vlezi Kosa dhe Juve Naser, faimderit, vazhdojmë tek
kredia më është harxuar. Nëse mirëmbrëma, nëse përshëndetje për ty dhe vëllezërit në studio, kaloni si e më mirë. Përshëndetje nga Qerim Kelmendi. Qerim, përshëndetje Qerim Kelmendi, pra nga pavilioni i PES. Aliu nga Grabovci dhe Fush Kosova, më ndej kemi shumë SMS-a të lëshikus të ndëruar, unë do të shpejtoj pak. Amni Begën nga fshati e Zërës, i thëmë kupe harmoniken, amni kupe e përshëndet Hajreddin Beka nga i Zërës edhe ty avni. Shkojmë tek, falimderit Naser prej rapsate që na plotësu dëshirën me këngën e Ymer Agës me respekt Lull Balinci. Do të mas SMS-ave kam ju plotësu edhe një dëshirë tjetër të gjithë shikuesve të cilët më nxjerrën edhe kanë pas kërkesa të mëdha për këtë këngë. Ju tregoj më vonë. Ju përshëndes Haxhi Syla, ty Nase dhe Mosaver në respekt, kaloni mirë. Haxhi, përshëndetje për ty dhe gjithë familjen, një respekt shumë të veçantë për ty. Kalojmë tek mirëmama Mili nga Polaci, na përshëndet vetë përpara je më i fortë. Faleminderit Mil. Isak Kastrati nga Ferizaj të përshëndes nga zemra, se po na shkrin shpirtin me këto kongë, mësafirë që i kënë në studio e kënoj perfekt kongën e Zagrebit. E kje thirë që tash tamon, kështu. Edhe tash një SMS shumë të veçantë edhe për mu edhe për vëllezërit Koca këtu, të cilët janë prezant në studion televizion Mitrovicës, të gjithë familjarisht jeni duke ju përcjellur në emisionin më të mirë në Kosovë, në krye me artistin ton shqiptar që na bashkon sofrën e përbashkët gjithë shqiptarë në emisionin që e presim me shumë dëshirë ta ndëgjojmë. Respekt nga Tom Gjoklaj me familje nga Gjakova. E keni një përshëndetje pra Tom për ty dhe gjithë familjen tënde edhe Samiun. E kemë aty mas kamerës, është duke më, pra, duke nëjtë mas kamerës, pra. Kalojmë tek SMS-i tjetër, përshëndetje o Naser, ju përshëndetë Fatmir Vladin nga Ferizaje, ju lumë të jenë në knashtë. Ky është Ferizaje, përshëndetje o Mitrovici, ju përshëndetë Cufa nga Gjiloni, përshëndetë Tret Prizreni, Mori Shkodër, thëtë kështë Cufa. Kemi Hasani nga Hamiltoni i Kanadas, në përshëndet dhe në uron mramje të këndshme, jam duke e shikuar juve dëshmort dhe trimat e Mitrovicës e Boletinit. Një mramje të këndshme edhe për juve të cilë në knaqet shpirtat këtu në Kanadan e lartë. Faleminderit shumë. Kalojmë tek mirëmama Naser, ju përshëndet ty dhe rapsodet në emision nëse kemë mundësit në këqalut kongën e dëshmorit Safet Boletini, ju përshëndet Gjafer Boletini. Përshëndes të gjithë nga kjo emision i mirëkëllushën, të gjithë juve, Avni Begën, Rosh i Somalet, nga Laureta Bega. Faleminderit, shkojmë po. Mirëmama, ju përshëndes juve dhe Mosavet në studio Bujorin nga Besiona, ish Podujeva, kongën e Zahir Pajazitit. Ajde po dujev trime, veç vazhdo. Shkojmë mirëmoma të Mitrovic Isokun me Nipat, Albanin dhe Albertin, po ashtu në përshëndet në studio. Prap kemi nga Dresdeni i Gjermanis Avniju në përshëndet me gjithë familjen të cilët jemi duke shikuar për mes TV Albert. Faleminderit, përshëndetje për gjithë familjen juve të nderuar mërgjimtarë. Keni një përshëndetje të madhe nga familja Hasani nga Poturovës i komunës e Lipjanit. Përshëndes të spari ty Naser dhe Shajirat, në knaqet shumë. Shkojmë tek SMS-i Murat Muhajgjeri nga Stanovësi i Urt, përshëndes të Mitrovicin, përshëndes ty Naser dhe Mosavir në studio. Ecim tek ku, prapë në Ferizaj, e kështu do të në përshëndet neve, Avniun dhe ju lutëm këngën e Murtojes. Kështu, thot Flonza, Marigona Pandora nga Jezerë që i përshëndesin Avniun me harmonikë. Hecim tek, do të shkojmë tani me hapat sigurt, një përshëndetje dhe veçan për Shahirin, nga, ju përshëndesim nga Kushaveci, vëllëznin Hasanin nga, jo, vëllëznin Hasanin nga Vushtria, thoin, shto. Edhe, këta ishin disa SMS-at
për këtë pjesë të cilit ne kushtuam SMS-ave. E tani të kollim me kongën e Zagrebit. Shkojmë! Mara se të shkojmë, kështë raposë dhe vishë i përshëndetje se ba? Po, mic. Për sa drejtë Kosovën, Arben i Meri, në prosit. Baba e Arben i Meri, që ta përshëndesin nga vlazit Kocaj. Po. Nga Mitrovica, është e po jetonë në Norvegji. Po. Shumë përshëndetje speciale. Po. Pro, shpesë se me lata do të na shikojmë për mes televizionit TV Albit, për mes operatorit TV Alb, dhe do të knoqen me Rapsodin për Gjurje. Tani, ja prisim kongën e Zagrebit. Thank you.
Thank you.
Besoj se u knaqet të në shikus të ndëruar. Ishte konga Zagrebet të cilën ju shumë e keni mirë pritur, po një befasie e kanëshme ishte nga këta burra këtu në Odën e Shahirave të Rapsodis Folklorikë. Thank you.
kjo këngë ishte repertuar i vëllezërve Koca, së bashku me këta burra, të cilët e përcollën gjatë 2 orëve në televizionin Mitrovicës, në frekuencat e televizionit Mitrovicës, të cilat janë frekuencat toksore 42 UHF të sistemit kablovik PTK, Kujtesa, IPKO, natyrisht edhe IPTV Pro. Do ta përshëndes edhe një shok tonin Isak Abazin, i cili është duke na shkuar televizion pra emisionin e sonte. Kem shumë SMS-a të cilën na kanë mbetur pa i lexuar. Shpresoj se më premton koha që shumë e shpejt i përmeni disa emna. Thot përshëndetje për juve në Serdha Shahira Çiki Studio dhe një emision shumë i qelluar i traditave tona kombëtare. Në thot Tom Coli nga Klina dhe ju lus një këngë për erorin ton kombëtar Shaban Polluzhën. Respekte, ne shpresoj se do të realizojmë shumë emisione tjera me këta burra këtu. Që ti përfshim gjithë herojt, gjithë të gjellat të cilat kanë këta i interpretojnë. Enveri nga Prishtina ju lumt na knaq tung tung thot mirë faleminderit Enver. Vazhdojmë ju përshëndet të Mitrovicë e për rapsat veç për para se matë mirë tjeni, thot Zenel Beqa. Veç vazhdojnë aser, thot kështu, thot Sara, faleminderit Sara, përshëndet edhe për ty. I përshëndet Mustafa me 11 nipa, shumë se na knaqët. Shkojmë tek përshëndes Avni Begën, sepse është një muzikant shumë, shumë i qmu, shumë dhe si harmonikës, shumë ta reskon shpirtin tënë, këtë të përshëndet shyqa prej Kashtanjeves. Mirë mama, juve në knashtën me këta këngë shumë të mira, thëtë Zahiri, përshëndet dojnë Nazifin, me dojnë Nazifin, thëtë. Savet Lisica, po ashtu në ka duaj një SMS, falimderit, Savet, përshëndet e për ty. Ona Ser thot ju pres në odën time në Deçan se i kemi edhe na do Shahira e kamim bashkë me Deçan, ju përshëndet Avni, ju Avni vesh një zvër ma bën edhe unë me Samin edhe me kamerat aty jena. Përshëndet Iliri Meha nga Prekaze, përshëndet dhe grupin muzikon. Naser, a ka mos i një këngë për Tahir Mehen që i dridh Jugoslavi me 13 maj 1981, faleminderit. Kë pra, faleminderit për SMS-a. Kem shumë SMS-a tjerë. Vazhdojmë tek Seda nga Hamiltoni i Kanadas. Po ashtu na ka dërguar një SMS. Faleminderit Seda. Seda është një prej shikuesve të cilët nga diaspora më së shumti na përcjell dhe na dërgon SMS-a. Është nga komuna e Vështresë. Jeton në Hamilton të Kanadas. Përshëndes Sabedin Ferotin Cobin, i cili është duke në shikuar me zel rapsodin folklorike, faleminderit Sab për zdi qajat. Arsim Azemin kushën tem nga Përpelosi, përshëndes se juroj pra në gjithë mirat, Daim Zeqiri rapsodi, po ashtu në ka dërguar një SMS, një përshëndetje. Fitim Bega, po ashtu Muhammed Kuka, Arben Imeri, Miftar Buqi, miftar përshëndetje për ty dhe gjithë familjen. Sokol Qabra, kemi Kadreja Kupi, Himzi Zekaj, Enver Gashi, Dzen Shola, krej këta jën nga Facebooku, i cili është i merë SMS-at e ju, pra përshëndetje juja dhe unë i mundohen që ti transmitoj pra gjatë emisionit. Tani, teleshiku së ndëruar, është fundi këti emisioni, i kësoj rapsodis folklorike, rapsodis kësoj shtune, ju në shikoni për mes Facebookut, kemi në Surface Law, klikoni, edhe gjitha emisioni transmitone, po ashtu edhe në YouTube, pra, vetëm emnin bi emnin e këngëtarit, apo grupit, dhe i keni aty në odhe në juve, në shtëpit e juve. Nga zemra, ju falendroj. Për sinceritetin e juve, për vëmendin e juve, zbashku me këta burra këtu në odën time të televizionit Mitrovicës së rapsodisë folklorike, ju përshëndes një valle shumë të nxehtë edhe të mirë. Miru poshtë shtunën tjetër me rapsod tjerë.